Çështja e dinarit serb është bërë kryeteme e zhvillimeve politike në vend. Zbatimi rregullorës së BÇK-s sipas ekzekutivit në Kosovë nuk është kundër serbëve lokal, por është obligim kushtetues. Sipas BÇK-s, dinari serb ishte një burim i pastrimit të parave, evazionit fiskal dhe financimit të strukturave paralele serbe në Kosovë. Argumentet e palës kosovare nuk i lanë përshtypje komunitetit ndërkombëtare, sidomos SHBA-s. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka qenë më i zëshmi që zbatimi rregullorës së BÇK-s të pezullohet në mënyrë që komuniteti serb që jeton në Kosovë të jetë më i informuar. Kritika e ambasadorit shkoi edhe më tej duke akuzuar pushtetin e kryeministrit Kurti se po nxit tensione në verime veprime të cilat i ka cilësuar të një anshme. Një qëndrim të ngjashëm pati edhe BE-ja, e cila theksoi se këto veprime janë të nxitura dhe nuk i kontribuojnë de eskalimit të situatës. Bashkimi Evropian bëri thirrje për respektimin e të drejtave të komuniteteve pakicë në Kosovë dhe për trajtimin e çështjeve që kanë të bëjnë me strukturat e mbështetura nga Serbia në Kosovë përmes dialogut të lecuar nga BE-ja. Nga ana tjetër, qeveria e Kosovës ka mbrojtur vendimin e saj si një hap të domosdoshëm për të zbatuar kushtetutën e saj dhe për të promovuar një demokraci plotësisht multietnike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se ky vendim nuk është kundër serbëve, por kundër Serbisë dhe se ai nuk e cenon asnjë marrëveshje të arritur në dialog. Ai shtoi se qeveria e Kosovës do të ofrojë zgjidhje alternative për serbët e Kosovës, siç është hapja e llogarive bankare në euro, dhe se do të vazhdojë të bashkëpunojë me partnerët ndërkombëtar për të gjetur zgjidhje të përbashkëta. Sipas ekzekutivit, përdorimi i dinarit në Kosovë s'ka qenë i lejuar asnjëherë më parë dhe se tashmë vetëm po zbatohet ligji. Për kraje për këtë vendim, shteti të ri të Kosovës i ka dhënë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili tha se Kosova e ka të drejtën e pamohueshme ta mbrojë kushtetutën e saj, por duhet të angazhohet, të koordinohet dhe të punojë më ngushtë me aleatët e saj kryesor. Kurse si në të gjitha rastet, edhe kësaj here presidenti serb Aleksandar Vučić zgjodhi të viktimizohej duke akuzuar Kosovën se po kryen spasrim etnik ndaj komunitetit serb në Kosovë. Serbia që nga pas lufta më 1999 ne ka përdorur monedhën e saj për t'i paguar pensionet, ndimat sociale dhe pagat për institucionet paralele që ka në Kosovë.